Kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës Fredi Beleri do të qëndrojë në qeli deri në përfundim të hetimeve edhe me vendimin e gjykatës së posaçme. Togat e zeza të kësaj gjykate lanë në fuqi po të njëjtin vendim të gjykatës së Vlorës që Beleri të qëndrojë në burg, një kërkesë kjo e bërë edhe nga SPAK. Vendimi nuk është pritur mirë nga mbrojtësi ligjor i Belerit, i cili u shpreh se ditën e nesërme ata do të drejtohen apelit të posaçëm për një mas më të butë sigurie. Fredi Beleri kërkoi vetëm drejtësi nga gjykata duke mos e pranuar dyshimin që është ngritur për të. Nesër, sipas vendimit që u dha, do të ushtrojmë të drejtë në ankimit në gjykatën e apelit. Avokati pretendon se Beleri nuk është takuar kurrë me të infiltruarin e prokurorisë së Vlorës, madje edhe deklarimet e tij nuk janë të qëndrueshme. Jo, asnjë gjë nuk paraqiten, lexuan ato që kishin lexuar prokurorët e Vlorës, nuk është takuar asnjëherë me të infiltruarin, asnjëherë s'është takuar. Edhe listën me emra policisë ja ka dhënë po ky infiltruari sepse nuk është gjetur. Nuk gjendet në dosjen e policisë. Ata ripyesin atë personin, i thonë që ku i ka gjetur, sepse ai vetë i arrestuari pretendon që nuk i ka dhënë asnjë gjë të tillë. Plus që ka dhe mos përputhje, ka ishtë të më dha në të gjitha deklarimet e ti sa e bëjnë të pa besushme. Pyetje se si Beleri do të procedoj tashmë që gëzon një mandat për të drejtuar bashkinë e Himarës në kushtet e para burgimit, përfaqësuesi ligjor ju përgjigj. Kur të dali kryeministri, pyeteni si do e vazhdoj, ne kemi punë në burgut vetë. Edhe krahun e djathtë të Belerit, Pandeliko Kaveshin, gjykata e lanë në burg, ndonse sipas avokatit, ai ka paraqitur dokumentacionin e nevojshëm që provon se gjendja e tij shëndetësore nuk e përballon qelin. Më herët gjatë ditës së sotme Beleri u transferua nga para burgimi i Vlorës në atë të burgut 313 të Tiranës. Fredi Beleri u arrestua 2 ditë përpara zgjedhjeve, i akuzuar për korrupsion aktiv në zgjedhje. Prokuroria thot se Beleri i kishte dhënë një personi 400 euro për të bler vota, ndërsa ka premtuar edhe nën shtetësi greke apo pensione nga shteti fqinjë.